Jemi këtu e do nisim në Tiranë kem, si zhvajtëm, i bej thiri zotit kryeministrë, zotëris deputet, deputetve të qaku firë që janë 11-10 sa deputet që kjo polli ka votuar, i lutem i shumë, kryeministri i Shqipërisë ta marri seriozisht me kryetarin e kuvendit që ta zi halin. Ne do një përgjigje sot, dhe përgjigje do që të filloj punë zina, këta punë të filloj punë, të filloj rogat të mes e neve, u mbyll 10 orë, i ku mbyll janari e i palek. Ne nuk kemi ku vemi. O, do ma i trasën e bukë dhe e atit e ministri. Pandaj lutemi shumë, sot do përgjigje të fundit, nesër do e të vonë për shtetarët, pandaj ne nesë do majmë rrugën edhe do e kemë Tiranë në kemë. Kërkojmë bukën e gojës, kemi nga 35 vjetë në uzinën e Balqit, uzina është në gjendje pune, nafta që delë atje është shkëllqyër, jo si pas fjalve që interesojnë atyre të flasin që është me sy për të lakë. Pra ndaj, jemi me shkollë profesionale, jemi me vjetërsi pune, jemi punëtor të kualifikuar, nuk kërkojmë asgjë tjetër, kërkojmë vetëm bukën e gojës.